Pas hyrjes në fuqi të masave anti-Covid, në pikën kufitare të Kapshticës, numri i hyrje daljeve ka pësuar rënje, por pavarësisht kësaj, autoritetet po zbatojnë me rigorozitet rregullat e reja. Eglen Gjelolari, shoferi një mjeti të tonazhit të rënd, për 14 ditë do të qëndroj në karantinë. Kjo për shkak se gjatë kalimit në dogan, ai nuk ishte i pajisur me pasaport vaksinimi, test anti-Covid apo serologjik. Ai e cilson vendimin e autoriteteve si të padrejt, pasi në çdo pikë doganore të huaj, kalimi i shoferve të kamionve bëhet vetëm me test të shpejt. Mua më kanë kërkuar që të ri 14 ditë mos dal nga shtëpia. Karantin. Për mua nuk është e drejtë, se mua kush do më ushqej 14 ditë. Edhe kur që pandemi e madhe, ne nuk na penguan asnjëherë. Pra, të gjithë drejtues të mjeteve kanë lëvizur të tonazheve të rënda? Po, të shkohës. Edhe s'kem pasur probleme as jashtë. Ndërkohë udhëtarët e tjerë kanë qenë të pajisur me të gjitha dokumentacionet. Na kërkuan pasaportat, na kërkuan testin ose vaksinat. Policion, kërkovi ato certifikimet e vaksinimit, edhe dokumentat e makinës dhe personale. A kishte lëvizje makinash? Jo, aq shumë, jo. Një 4-5 makina mund të kisha para, dhe vonesa ishte goxha. Vetëm certifikatën e vaksinimit. Jeni vaksinuar? Po. A ka flux tani? Ka më pak lëvizje se ç'kishte. Në Greqi nuk bëhen kaq të vegjël tamponet, po shqiptari i donte mbi 60 vjet e lart që të kalonte doganën. Për shkak të rregullave të reja në doganën e Morinit pati radhë të gjata mjetesh që arrinin deri në 15 kilometra. Si pasoj, qytetarët e Kosovës u detyruan të prisnin deri në 3 orë për të hyrë në territorin shqiptar. Kena kryme, kena vaksinën e marrë, dhe në vazhdim e bot test për më fut në shtetin e tonë shqiptar, është marrë top për i zvisë të në kështu. Që sa orë për prisni? Për të prisni që 3 orë këtu. Sa kohë për prisni këtu? Që 2 orë e gjysë. Që 2 orë e gjysë, a? Për me kalu në Shqipëni, e? Me kalu. A e keni dokumentat e nevojshme? Po, me keni që. Ndërkohë në portin e Vlorës dhe atë të Durësit, situata ka qenë më e qetë.